E, më në ma bo ti po. O, qyre me libra. Dhe jo, ja po s'provoj, ke si e që shi. Befasia me e kanshme. Miri si e, Me mos e po me libra, po. Dhe jo, ja po s'provoj, ke më në em. Ha? Ka s'po të qitë ke kjo jetë. Që. Ja kam nisë edhe po lexoje. Edhe po lexon? Po... Ka 3 orë natë po lexoj. Që natën, a, mi ani, s'ka Me një profesor, a psa ditën ke lexu ti, a? Breshka s'po më në kryesh. Ditën edhe natën. Bre, ka po lexoj me ripe harroj hapet, nis ja hapet. Jo, dëgjo, atë hinë edhe ditën edhe natën, në krye po mënej. Natën po zoj ma mirë. Po, ma mirë. Po më mësu me najtë qut ma shumë. Ti tu ka përshtot ditën, graj bo, ka mi bo. Jo, mua edhe ditën edhe natën. Edhe di, e po që ata e bo që ka që meqëm. Valla, unë ditën e natës për ma qujnë, kitë vish, natën. Të ka nisë me lexu në fillim, nuk e ban për. Jo, nuk e ban. Qyre ma let vallaj, kur e kom nisë me lexu, se që ka libre trosh. Po? Ma let më vike me qitë plloq, me shtyn gjithë ditën kolicën, sa me lexu dy flet. Dy flet, ha? Ja, nuk ish kollaj. E tash? Me ku krejt ishin botë meqëm. Po, jo, qashtu. Po shoh zotin, ja kom nis ka pak po jetoj në Lipjane në Prishtinë e zati të një akademik, a dhe banojmë bashkë, a s'pja nis me lexu ka pak e nrejsta fjalorin, e bosh ma i meqëm me sene. Po i vallaj as mësusat s'na kanë thonë kur lexoni e veç. E ja, jo kanë thonë, kanë thonë, po ti se ke nije. O mësusat i kena pos dëptë ne. Ha, po, dhe. Edhe, tha, hajt, tha, shka me lexu, s'disha, shka me lexu, ma propozoj një libër. Ha. Po trash bre në em ku, njeri ka fturin me koll me to për sabah, 2 vjet ta shtyn. Ja, ne vaj, po, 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 A pja një mangë? Jo, bre, po, mirë. ku më një dalë në kësaj fund. Ma dha një libër, tha, mas pori, tha, tip, sa më shtinin test, tha, duhet me lexu librin, tha, titullohet Budallaj. Budallaj. Po, cilësitë e budallajt. Ha? E shkova e blejta 30 euro në em, mo kanë dhim që pasha Mos zotit. ve. Ku ku i blen njeri një por puma, një vjetë së një shkyn. E dhe, he. Po shka kesh kitë libër në em, Qa kesh? kër i kum hi me shpletu. Ha? Çdo rresht e gjojnë vetin, rrap, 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 a drejtonin. E, së dostin e kisha miri këtu. Koku se jaronin, se jaronin. Kejti gjitha, Krejt, me ma hallë. Ki shumë rënë em, po që ta lexoj të parën, ty se tash i kum hirene, i kum shkru në këtë fletën e modhe. Ha? Këtë po shkruj ke në em. Po? Janë do njerëz budall, po nuk e din që janë budall. Jo. E këtu, shka po të merr mendja ty? Ha? Cili jena unë ti? Mu për vete pe pranoj, kur s'ma ka marrë mendja që jam budall. Ali, ma se pranoj njoni mirë. Po e gjitha, po. Nuk ka shpi pa i budall. Nuk ka mahall pa i budall. Po shkruaj këtu. Nuk ka ekip pa i budall. E do unë jo është ekip. Ha? Ku me gjetë budallën tash? E dhe, jo s'ka, shtirë është me gjetë. Jo, e gjojmë kallaj, po tu me jepi vetë. Ka mërman të kokër që të veç apet te unë këtu. Janë disa badullaj, po thot katonor, Ha? në synë e ti, djallit, i dhojnë 10.000 euro, e ma shumë, a nuk i ble libra për shkollë. Vallahi, mirë ka po. E, këtu mirë. Mu për më kanë bosinet. 10.000 euro boba. A do, s'kesha me patika të kinës shkollë. E jemi, plus jemi të Katonor keq. ma shumë investojnë shoket e poshtë se shoket përpjetë. E dhe, Kjo vërrolla. Ne do të bëjmë që ne i pasha gjithë po, se sa mirë është. Budalla jam analt. Po. Ja ku mojt nalt ka pak. A ja mojsha, a? Po valla, e gjeta vetin këtë, mu kur s'kam ja mojt man. Ja, mos ja moj, maja pak ma rrafsh kështu. Desh me dit që je budall, kanë thonë rre me budall. Tash ku me gjetë budall, more. E jo, jo. Të me të dhunë sa të plak. E edhe të janë imi tash, me kam dëst, unë e di që s'tosh, po, a ki vak me nejt me mu, bre, nejt që sure, me se të krye të dëuri. Ja, s'kam vak, hiq. Hiqa, se ty sot kom gjetë, deri, deri ka... A jo, te aty jo. a? E mua më gjete. Halo, se kom lexu deri në fund. A Pritet po, a? njeri ka dalë qyre. Deri ka gjysa si e kërkon. A po, a? Mirë. Këtë po shkru në em, Ha? janë disa njerëz, doktora, magjistra, i thojnë vetit me që, po kur t'ja nis me folë, s'di monol, lama, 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 A se s'ka këtu? Kokë, të na kokë, krejt na folëm ka pak. Ka pak. Ku. Janë do njerëz të meqëm, tha këtu, krejt ju thojnë budall, tha, ja i nroj, tha, gratë për dit, e merr, ja e nshej s'mirri budallës, e merr tjetën e nshej s'mirri budallës, e merr tjetën e nshej ja s'mirri budallës, tha, e ma i meqmi, kur ta llogarit në fund, tha, i kanë rru çdo javë, e këtë po m'del blero, halal të po blero, me s'janë kur, si të. Je i meçëm, po këta budallë s'e di. A të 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 ka bo synet, mëre? Po, ti e ke ku ta nis. Jo, tani ka kanë edhe do tjerë këtu, Ah, që i kanë do cilësi. Janë do të njerëz të meçëm, me shkollë i thujnë vetit, sinqert, të moralshëm, krejt jetën e qojnë me i gru, se kanë rru kur, sa të hatë, sa ka kanë të nga E janë ata, mëre? Di, vallaj, që publiku ka ka që to, Meria që to, Naimi që to, që to, fol ta mojt. A e ken rru në here ju? A, çfarë? Ti ka dojë ka një bo, ma vonë, po, Nice. po, Meria het. Ha, Se He, baba Po, ki, unë s'jam këto. baba ki na kish doli meqëm. Edhe? Si dihet se ka shku vetë ka bo mramje, Edhe? në për Shqipnie, Gjermanie, ka mas këtu. E tash duna me dalë këtu, pas ka, ka ka naim edhe do gra, Ha? shumë të bukra, Ha? këngëtare të mira, Ha? pa kur farë behone, Ha? po krejt jetën e qojnë me një burë, kur gjëhes, pa na thok. Pa na fo. Ma thjesht. E që të po, Që të kom do këtë ka më gjete. puni, Tu ka pështjellë a dhe diçka. që thojnë, ma të Që mira të kom do shkojnë, këtë më gjete. Grepi madh bjen pesh peshki madh bjen grep të vogël, kanë thënë. Miri që të mos po qa bërë. Nuk po tham që je, po baba Po, kishte nashta. dihet. Edhe, he. Ha? Që, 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 te, te ku bo teoricieni fort? Ja, kam i hirë, enda i pasha zotit, nalo. Budalla po thujnë, martohet heret, Ha? e i mesh me shtyn martesën. Po? Unë e kom shtynaj. A ke shty, a? Që të ka të E, mirë, bol, që të bile na dole. të vetë e martu ti. Ja, edhe unë mati e kom pas shty kogja. E ke pas shty edhe ti. E, e kom pas zonë heret, po shty kogja. E, bravo, të pun pëlqe. Këqyre Ah, ne. bre që të u, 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 u dogje. Këtu edhe ma heret ke që zërish me dita i budall. Jo, vëlla, ma shtirë s'ka, se budalla Se s'mundet me kështë ditë si qysh... shumë po i po këqyre ne, edhe me s'me dit na katonor që jem pa shkollë s'ka dert, po, ju doktor me po me gabu në sen është marre. Jo, E po shkon ka njëherë po ha dorë, ka me doktor ti atje. Po? Merre qitë libër, Edhe jep, petalon atje. Po? E heni ren lexoni bashkë. Se na edhe me ko mu më ka hije, vëlla, Po. me bo gabime, juve ju. edhe me thonë jo, a? Për A që ka... Me s'poj shumë se s'po bëj ke, ke ki zanotin fillim, la bla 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 terrorist. Mirë e ki. Edhe që, ne, s'po do, edhe me nru njeri për tani. Po, thua? Me s'mu gjetë emni këtu. Po, Për tani. me nru, me nru, po qysh me guxu? E që tash po të besoj që E. e që të s'koke. E, Ka dhe. të terrori. E mirë. Ha në të dorë të bash uh, do ta prezantoj një diçka. Bajram Dobra ka për çdo javë është duke përgatit një program të veçantë, me një skenografi të veçantë, me një orkestër të jashtëzakonshëm, të kënduar live. Dhe në vazhdim do të vijë me një këngë, zonja e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Bajram Dobra. Thank you. urdhra. Sa unë don? Shumë. Shumë, sa është? Sa është ajo shumë? Mos harro sonte është Shën Valentini. Po, për ata po të personal të harrove të Urime, urime ty, urime të gjithëve. Gjithëve urime, Absolutisht. ju që dashuroni, dhuroni sa ma shumë dashni. Mbi të gjitha, mos harroni të martën, e kemi festën e madhe të pavarësisë. Në ora 14. Festë e protestë, të gjithë kanë thënë. I madh e i vogël, në protestë, për drejtësi, jo gjyqësi politike, gjyqësi e drejtë. Andaj ju ftoj gjithë shqiptarët, kudo që të jeni dhe ku të mundeni, mbi të gjitha në sheshet e Prishtinës, që të protestojmë për atë që pretendohet t'i bëhet Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, luftëtarëve të lirisë. Dalim bashkë. Që nga mëngjezi festojmë, nga ora 14 protestojmë. Të ndrroni bukur dhe zoni në paqe, Zoti ju rujt. Natën e mirë, mirupafshim javës tjetër.